pokušaj pa. A je mir? Nije pasi bolj pritel. Pse i mërzitor? Sad që i kam shkej, unë fakultet që është që studiu, mërzita në shka. O, brej lirë sa i mirje. Për ta kam nevoj shumë, po, ju më rizom këmë kajt, e së bujt, unë kam kopë emocionit. O, loqka vetë. Po ku ka shku në fakultet ajo, në Prishtin? Prishtin, dhe që vikete po vjen, po... Po më zhita. O, zot, që farë prindi i mirje. Ma që në malin e babit tem, so her flas me ty, more i lirë, so i mirje. Luma ajo që t'ka ty, luma ajo që t'ka ty, që farë... A ka ma mirë për një qikë me po që baba i vetë jep ka që shumë dashni, që e ka shokë dhe që baba ka nevoj për ta. Po ma kësejnë me të mirë dhe vikë, që ata po këmë emocione. E di që ki emocione, dhe unë u emocionova për ty, po shuqyrë nuk e ki shumë larkë, edhe mundër so artë mërë mali me i hypë kjerit të rritash, edhe më artë në Prishtine me vizitu. Falem dirë. Po të falim dhe rajë shumë. Jo, ta man puna e meriton i lirë. Ketë qka do është e merituar. I shola qikës i shkon mirë. Êshtë shumë normale mu emocionu. Êshtë shumë normale. Luma jo, qëfar prindi ka. Falim dhe. Shumë dhe të paqë. Shumë falim dhe re tung tung. U shkriva. Ketë mu ma qënë modhen e babi të më. Arsimi, thot i shola qo do një kanë të të gjysë. Edhe kjo është arsim me dyshem, të të gjysë nëndë. Ma shumë kanon. Black Gamer thot, kom nevoj për dashni realet, vërtet 100%, jo dashni të sodit. Nuk shkon jeta gjithmon me një person që ka dashni fake. Kisha pas qef me fol me ty. Besëm Black Gamer që nuk di me të bozë gjithë e sa i përket dashnis. Kisha dit, ja kisha regullu edhe vetës fund. Veç për dashni mu mosëm pët, jom personi fundit që kom kompetenca me fol në atë aspekt. Mu i veç këshilat ga bushme me tjep sa i përket asaj.